aftësit sociale të fëmit në raport edhe me bashkë shoqatarë. Ta bëja pyetjen e radhës, cilat janë benefitet apo përfitimet që i ka një fëmijë që shoqërohet me kafsh, me mace, me qen, çfarë mëson, çfarë përfiton prej tyre? Përfitimet janë të shumta, duke filluar që fëmijët sado se, domethënë, nëse fëmijët e vegjël ekspozohen fillimisht në ambientet të shtëpisë me një kafsh shumë të vogël, këta e kuptojnë që, domethënë, munden me pas empati edhe munden me u sjell shumë mirë ndaj diçkafit që është e pambrojtur. Edhe në këtë mënyrë, kur të rriten mandej si adult, këtë lloj të sjelljes e transmetojnë edhe në shoqëni. Gjithashtu mësojnë dashni të pakushtzuar, mësojnë empati, mësojnë shkaftësi të ndryshme interpersonale, gjithashtu mësojnë edhe rregullimin emocional përmes kafshëve, sepse shohin që kafshët nuk janë kthejnë në të njëjtën mënyrë ose kur fëmijët janë të ekspozuar ndaj një akti të ndryshëm ose janë më nervoz, janë kafshët ato që i afrohen edhe i ofrojnë dashni për krahje edhe i tregojnë që janë prezent atë pa i gjyku ata edhe i pranojnë ashtu që janë. Edhe në këtë mënyrë fëmijët mandej, domethënë, këtë lloj të mësimit edhe të sjelljes janë shumë më të aftë me transmetuar në shoqëni edhe në sjelljet e mëvonshme në shkollë. Faleminderit shumë Gentiana, për fund çfarë do të thoje të kësaj interviste? Do të thoja që duhet rritur vedia kolektive sa i përket kafshëve. Kafshët janë pjesë e jona. Mirë po duhet kontribu, nëse i referohemi edukimit të shëndetshëm, duhet kontribu pak më shumë të kafshët e ndacake, sepse në këtë mënyrë, nëse ne si prind ose profesionisti edukojmë fëmijet rreth rëndësisë së kafshëve, mande kur po ekspozohen në rrugë, po shohim edhe kafshë e ndacake, që jo gjithmonë i kanë sjelljet ashtu si u tregojmë në fëmijëve, dhe në këtë mënyrë po shkaktojmë konfuzion, kështu që konsideroj që duhet bërë pak më shumë sa i përket mobilizimit të kafshëve dhe, se me thonë, edukimit të shoqërisë në përgjithësi. Gentiana, faleminderit shumë që ishe në Libero. Përshëndetje. Faleminderit, ju përshëndetje. Faleminderit, besoj një intervistë shumë e rëndësishme që na sqaroi disa